mardhënia e kishës ortodokse sërbe me shtetin sërb nuk është kas lineare, ma dje shumë dinamike në periudat ndryshme, me siguri në Jugoslavinë në mbretërisë ka qenë ndryshme, në kohën e komunizmit shumë ndryshme, në kohën e Patrikut Pavle. Po ashtu dhe së fundmi edhe në kohën e peshkopit Amfilohije që u theste një lobby që kundërshtonte bisedimet e Zotit Vučić për statusin e Kosovës ose për ndarjen e saj. Dhe po kështu është e qartë edhe për gjithë botën ortodokse e cila gjithnjë ka tërhequr një rëndësi të madhe gjeopolitike që nga koha e përpjekjeve për të organizuar një kryqëzot kundër otomanëve apo deri prej kohës së Ivan Groznit kur Moskva tentoje të bëj ashtu quajtur Roma III, apo deri tek lufta ftoft kur në kohën e bashkimit sovjetik komunist amerikanët kishin arritur që të bënin një krye autoritet ortodoks Atenagorin i cili ishte një arvanitas. Dua të them që një gjë e tillë pikrisht është hetuar dhe në Maltëzi, i cili me aneksimin nga ana e Serbisë, një pjesë të kishës së saj e ka pasur në emigracion së bashku me diasporën e mbretërisë dhe tani pas arritjes së pavarësisë dhe në këto përpjekjet e fundit që po i shohim edhe në Cetinje është një lloj përpjekje për të rikthyer këtë fraksion. Dhe ajo që dua të them, ngjarja në Cetinje nuk është një ngjarje e konsumuar. Në fakt, ajo sa do të vijë do të zhvillohet më tepër, sidomos në paralajmërimet që bëhen nga dyja palët. Këto ditë, mos harroni, do të bëhet kurorëzimi edhe i peshkopit tjetër i cili kontrollon pjesën veriore të Malit Zi, të Metodjes, prapë do të vi Patriku Porfirje, i cili është malazez apo sërb? I cili është sërb, edhe i cili madje ka qenë prift ushtarak, si ka qenë dhe Patriku Kapelan. Do të jetë në Gjurgjevi Stupovi, po të njëtën kohë, pikrisht Joaniki e paralajmëron se do të ketë një aksion tjetër në Lovqen, i cili është krenaria kombëtare malazeze, ku është mauzoleu i babasë shtetit malazez, poetit Njegosh, i cili do tjetë një krye provokim nëse do të përpichen që ti afrohen, dhe të njëtën ko është një përpjekje nga Asambleja Cetinjes dhe kryetari saj, i cili do të bëj një akt juridik të rikëthimit apo marjes e manastirit të Cetinjes, i cili në fakt është i përshkruar në pronën e qytetit të Cetinjes. Dhe i cili, si pas disa zërëve, madje mund të kthehet në muze, apo ndoshta mund të kthehet në një përpjekje edhe kësaj kishe në ndërtim malazeze. Dua të them që ajo që ka ndodhur në Cetinje nuk është një ngjarje konsumuar, në fakt është vetëm paralajmërues.